Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Sara Hoxha kërkon ndihmë, tregon pasojat pas Dancing with the Stars. Sara Hoxha është një nga konkurrentët e spektaklit Dancing with the Stars dhe të gjithë kanë treguar se po punojnë shumë në prova për të patur një rezultat sa më të mirë të premteve. Mirë po pasojat, ne ka treguar vetë Sara, e cila ka postuar këmbët e sa të dëmtuara gjatë provave. Dikush të më ndihmoj, shkruan ajo. Kujtojmë se performanca e parë e Sarës mori mjaft pëlqime nga ana e publikut dhe juris. Siç duket, nuk është aq e lehtë sa konkurrentët e kishin menduar si spektakël. Pasi ata duhet performojnë krah balerinëve profesionistë dhe duhet jenë tepër të përgatitur nëse duan fitoren.